po flas edhe një herë jo informacione zyrtare, por nga qarqe të caktuara, që ekzistojnë edhe disa strukturat involvuara nga lindja, të cilat nëmën të një gjihadizmi islamik, do të futen në luft për të dëmtuar, dhe me thënë, qasjen e Kosovës perëndimore për të quar një, të themi ashtu, një mesazh rreziku se vërtet shqiptarët e Kosovës, duke qenë të besimit me shumicë islam, mund të jenë rrezik për Evropën, për t'i ftohur, domethënë, aspiratat e tyre që shqiptarët t'i përfshijnë në gjiun e vet, domethënë në perëndim. To janë lojrat të cilat profesor përluen. me lindje kujt i referoheni? Ka një shtet specifik? Thuhet që Palestina, nga Palestina janë një pjesë e strukturave të cilat kanë mendohet që do të kenë mundësi që ta destabilizojnë, domethënë, veriun e Kosovës.